COVID-19, ose i quajtur ndryshe si koronavirus, është një virus vdekjeprorës, por që në disa raste ka pasur shërim. Ky virus u shfaq në Kinë me arsyetimin që kinezët konsumojnë gjallësa nga më të ndryshmet, si lakurish, nate, gjerpërim e tjerë, që për pjesën më të madhe të botës nuk janë ushqime normale. Kontaktet me njerëzit e tjerë kanë sjellë përhapjen e shpejtë të këtij virusi, që ka shkaktuar më mira viktima e të prekur. Më të rrezikuar janë moshat e treta, njerëzit me probleme kronike dhe ato që pinë duhan. Ndërsa ato më pak të rrezikuar janë të rinjtë e fëmijët, pasi kanë imunitet më të fortë. Të gjithë qytetet janë boshatisur sepse njerëzit janë izoluar në shtëpitë e tyre. Edhe automjetet janë ndaluar. Rrugët përshkohen vetëm nga ambulancat për të sëmurët dhe patrullat e policisë, për të siguruar që qytetarët zbatojnë rregullin e të mosdalurit jashtë, por edhe ky vetëm në afatin që është caktuar. Qytetarët dalin jashtë për raste të rëndësishme, si blerja ushqimeve dhe ilaçeve. Si çdo gjë e keqe, edhe COVID-19 e kishte një anë të mirë për ato që donin të kalonin më shumë kohë me familjen. Tani ato kanë kohë të bëjnë gjëra për të cilat nuk ishin kohë më parë. Të gjithë ne duhet të marrim kurajo dhe të bëjmë të pamundurën për të jetuar. E jo si një pjesë e madhe e moshave të treta, duke qenë edhe më të rrezikuarit që thonë se kanë jetuar mjaftueshëm dhe se do të vdisnin, në jo me koronavirusin, me ndonjë sëmundje tjetër. Por ne nuk duhet të mendojmë negativisht dhe të dorëzohemi në mëshirë të fatit, duke neglizhuar rregullat. Ne duhet të luftojmë për jetën dhe t'i lutemi Zotit çdo ditë, e jo vetëm kur të kemi nevojë për diçka. Mbasi për këtë po ndodhin tërmetet e tashmë së fundi edhe koronavirusi. Ky mund të jetë një dënim nga Zoti për shkak se u kushtojmë rëndësi vogëlsirave, siç është politika, etja për pasuri, tashë themet dhe jo gjërave të rëndësishme për të cilat duhet të jetojmë, si familja dhe të përmbushur i qëllimet dhe dëshirat tona. Jeta është aq e shkurtër sa nuk ja vlen as të lëndosh e as të lëndohesh. Duhet të kemi durim duke shpresuar që së shpejti ky mak do të marrë fund. Dhe falenderoj të gjithë mësuesit që kanë marrë këtë nismë duke bërë mësim online në të mirë të nxënësve.